Po shumë thanë, tash kjo a është kusht ajo, unë po më duket që këtu po pajtona me këtë ata që falëndej tash që është kusht. Po të shije qartë që është kusht. Po Kurti po vetë nëse ndron çdo ditëve që kanë mbet. Kurti i luti më së meqit kusht. Po po, dakor, Kurti natyrisht e bën fushatën e vet në kuptimin për me hjek të si kusht e kanë bëu dhe kanë bëu vizita në përvendet ndryshme me kërku këta. Nuk janë këtë shtetet dakor, nuk kanë qenë me sa e diun as këtë shtetet e Quintit dakor, domethënë në far kështu a përbashkimi ose unifikimi i qëndrimeve të vendeve të Kuindit ka arritur për mos me prish unitetin. Dhe më thonë që në fund një buket akor, sepse dikush prej shteteve ka qenë shumë e ashpër për këtë dhe ne kemi folë disa herë dhe arsyet. Pse unë mendoj që në një mungesa kredibilitetit zotit Kurti, dhe më thonë që jo veç që ka thonë jo në moment e jashtë zakonisht të rëndësishme. Për çfarë mungese kredibilitete po flet Bisa? Qito që jo thata Dani, dhe më thonë që ju ka thonë herë po herë jo. Edhe ta është ti i bësh i pabesushëm. Dhe me thonë ti nëse për shembul bota funksionon, edhe shëshnija funksionon në bas të fjallës së dhenë, apo jo? Pra unë e kam një besim që ti e manë fjallën tonë, ti e ki një besim që e manë ju në fjallën tonë. Edhe ti ma shkel tri herës atë besim, pra më thu po dhe se banu në herën e katët nuk më i më në besu. Badi hava më thu ti zotohë është me letra me nënshkrimi, më thëmë qërë ti spe kuptesh e që funksionon kje punë. Ti gajë se kishë me thonë po në takim, kur ti e para me Lonit, Shulcit edhe Makronit, sa aty një është i vogël, dhe keqë të pomërë që shuhe në shruj, se të delja shtu jo me qëfar. Mësë i dolla gjallë, për që aty ishte kom në shrukur. Dhe me thonë, dhe kjo sjellje në arenën ndërkombëtare, pastaj natyrisht të vjen edhe të ndëshkon. Ndëshkohet si sjellje dhe ndëshkohet fatkesisht edhe Kosova. E dyta është pastaj që po, dhe me thonë, mos pranimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është dështimi i qeverisë. Siç ka qenë, dhe këta e kemi thonë një zërit të gjithë, dështim i kryeministrit jashtëm atëherë. Hashim Thaçit, mos pranimin në UNESCO, apo jo? Këtë fushatën e patë bëhë, si ministre i jashtëm për me që u Kosovën në UNESCO, dhe në fund nuk u pranum, edhe na dolim i thamë, përgjësia është e jotja. Natyrisht që edhe atëherë do shtetës nga kanë votu, se s'ka shku Hashimi, Thaçim ju thomë, mës nga votëni. Po ja që s'na kanë votu do shtete për do arsye të ndryshme. Shtete një jungëse. Po, shtete një jungëse. Shtete një jungëse, për që aty në e këna hupë garen. Edhe tash, dorën zemër për hupim garen me shtete një jungëse. Se që të shtetet njohë nuk përna votojnë. Se po të këshin votu këtë shtetet që e ka njohët Kosovën Këshillit të Evropës, na këshin minë, nuk në avinë asë një vot e shtetetve mos njohëse. Asë një heqë. Në të gjashtë. Asë një. Do me thonë, dhe në këtë drejtim, kjo është përgjësia qeverisë. Ta qeveria duhet me dalë edhe me kalzu. Mas pari, qka është folë për gjatë muajve kur është diskutu kje punë, se na gjithë posil me thute që tash që kë kushti asociacionit, na dulë para një jave edhe u befasun të në thënë qka është kje punë tash. Kushti asociacionit është të u folë prej marrëveshjes e Ohrit, edhe prej diskutimeve në Këshillin e Evropës. Ka marrë format ndryshme, ajo kujtohet, njëherë për shembull juristët thëshin që është shqetësuese që Kosova nuk e zbaton marrëveshjen ndërkombëtare. Toni Dora Bakojanis nuk është e vërtetë që s'ka thonë që kjo nuk është çështje e rëndësishme. Dora Bakojanis në raportin e vet, nëse e lexoni me vëmendje, ka thonë e ka thirrë, pra ka kërkuar nga Këshilli i Ministrave që ta ketë lartë në agendën e vëmendjes që është në asociacionin, sepse thot pas një bisede që e pata me zotin Llajçak, e mora vesh që kjo gjë nuk është ka ecë përpara. Apo jo? Pra na kemi ditë edhe çka ka shkruar zota zonja Bakojanis, na kemi ditë edhe çysh ka marrë puna para se më votu në asamble. Apo jo? Pra kemi ditë se si ka më usil potencialisht gjërat. Dhe kemi ditë pse. E unë menoj që kure kemi ditë, nasi publik, qeveria ka ditë një 200 herë ma mirë se na. E treta është pastaj që e kemi diskutu disa herë, për du të me përmendë edhe në këtë rast. Qysh mund të qeveria më usil me kaq pak transparencë, më stëm hisë transparencë për një qështje kaq të rëndësishme. Do me thonë, na e kemi shancën me 18 maj më bo pjesë e Këshillit e Evropës. Unë e jëmë për atyre persona që menoj që kishtë me qenë fort e rëndësishme për Kosovën që kjerë gjë. Edhe kisha pas shumë qef më antarësu në Këshillit e Evropës. Për arsye ndryshme,